Listës e kandidatëve për kryetar bashkije në Durrës për zgjedhjet e 6 marsit i shtuar një tjetër emër. Partia Lëvizje e Re ka vendosur të garojë me përfaqësuesin e saj, Jani Nano. Ka qenë vetë kreu I LRE-s, Arjan Galtini, që përmes një postimi në rrjetin social Facebook, ka bërë dije për fshirjen e Nanos në garën për kreun e bashkisë së qytetit bregdetar. 43 vjeçari në formularin e dorëzuar për regjistrim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve figuron me emrin Jani, ndërsa në posterin elektoral shfaqet me Jani Nano. Aktualisht, ai mban postin e sekretarit organizativ të LRE-s dhe është antar kryesi I saj. Jani Nano vjen nga fusha e sportit. Ai është I lidhur ngushtë me boksin dhe ka drejtuar edhe ekipin kombëtar. Ndërsa nga 2020 është kryetari I Komisionit të Boksit Profesionist. Në një komunikim telefonik për Adrianë ditën e sotme, ai ka konfirmuar pjesëmarrjen si kandidat në këtë zgjedhje, duke saktësuar se në dallim nga partitë e tjera, partia që ai përfaqëson ka vendosur të respektojë ligjin, duke hapur zyrtarisht fushatën zgjedhore në datën 20 shkurt. Bashkia e Durrësit është e dyta për nga rëndësia në vend. Në datën 6 mars do të zhvillohen zgjedhjet për kryebashkiak të këtij institucioni.